Horoskopi ditor e enjte 3 shtator 2020, dashi. Në dashuri nuk përjashtohet mundësia që ata që kanë qenë të dyzuar mes dy historive të gjejnë rrugën e zgjidhjes, ndërsa në punë jetë janë mjaft pozitive dhe i gjithë muaj do të jetë i shoqëruar me mundësi të shumta. Demi, kjo fundjavë është e domosdoshme për t'i dhënë fund një zënke. Në sferën profesionale, brenda pak javësh do të keni mundësi që të realizoni një marrëveshje apo kontratë. Binjakët, shumë nga të lindurit e kësaj shenje kanë përjetuar një moment të madh lodhje, po për çiftet në krizë ka ardhur momenti i përmirësimit. Në punë ndikimi i kundërt të ënës krijon disa probleme të vogla, të cilat kërkojnë zgjidhje. Jemi te gaforia. Përfitoni nga kjo ditë nëse duhet të sqaroni diçka ose nëse është dikush që ju intereson. Në punë do të ndjeni nevojën për të rregulluar diçka tek e cila keni investuar. Luani. Kjo enjte paraqitet mjaft pozitive, dikush do mundohet që t'ju vendos në provë, por një testim i tillë do i duket si lojë dhe do i kaloni me shumë lehtësi. Në punë keq kuptimet janë lënë pas dhe nëse dikush tentoi që t'ju prish punë, nuk ja doli dot. Virgjëresha, në dashuri jeni ende nën presion dhe duhet të bëni kujdes ndaj debateve dhe e në punë. Mund të asni në vështirësi ndaj bëni mirë që t'i masni fjalët. Peshorja, në dashuri duhet kujdes gjatë kësaj dite ndaj shmangini konfliktet, sidomos nëse keni një histori të qëndrueshme. Në punë, me shumë mundësi mund të ketë probleme dhe diskutime. Akrepi, kjo ditë është mjaft e favorshme për sqarime, ndaj mos e nënvlerësoni një takim. Në punë, nëse duhet të bëni një propozim, ka ardhur momenti për të vepruar. Shigjetari, mos i shkarkoni në raportin në çift polemika dhe pa kënaqësitë që vijnë si jashtëmi. Në punë ndryshimet kërkojnë më shumë vëmendje. Mbricjapi, të lindurit e kësaj shenje kur janë të qetë në punë e duan partnerin që të jetë më i pranishëm. Për sa i takon punës, në momentet e fundit mund të dështojë një marrëveshje. Muaji shtator parashikon një zgjedhje mjaft me rëndësi. Ujori, në dashuri do të ketë mundësi që të diskutoni lidhur me ndonjë të papritur, ndërsa në sferën profesionale do të jeni mjaft produktiv. Kujdes duhet treguar vetëm nëse keni të bëni me të lindurit e shenjës së Luanit. Peshqit, ju pret një ditë interesante, sidomos për sa i përket takimeve të reja. Në sferën profesionale, brenda pak kohësh do të përballeni me një mundësi shumë të mirë. Duke nisur nga ky muaj do të nisin marrëveshje dhe kontrata me rëndësi.